Eksperti i sigurisë Drizan Shala komentoi këtë të ndështimin e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Shala tha se tashmë nga ndërkombëtarët pritet i kërkohet jo vetëm krijimi i asocionit, por edhe autonomia e kishave ortodokse serbe në Kosovë. Ai shtoi se nëse Kosova do të vijojë të njëjtin diskurs dhe marrëdhënie me ndërkombëtarët, pasojat mund të jenë të paimagjinueshme për Kosovën. Pozicionimi i Kosovës ishte në kuptimin e asaj që nuk do të kemi asocion të komunave me shumicë serbe të nënshkruar në marrëveshjen e 2013-s dhe të zgjeruar në 2015-ën sa i përket interpretimeve nga gjykata kushtetuese. Tentativa e qeverisë së Kosovës ishte të ikë përgjegjësisë së saj sa i përket zbatimit dhe këtu vendos çështjen e vetmenaxhimit si koncept i ri, si koncept de facto që nuk prodhon asgjë, përveç se vështirësive të mëtejshme. Nëse verejnë deklarime të tilla, të cilat nuk kanë pasur përfaqësues të BE-s pala serbe, por edhe faktorë të tjerë relevant në Kosovë, edhe në Bruksel, është konstatuar elementi esencial. Qytetarima do të flitet për asociacionin e komunave me shumicë serbe, por do të kemi dhe një autonomi territoriale për sa i përket çështjes së kishës ortodokse serbe në Kosovë.